Actualități. Politic. Economie. Analiza. Java në dritare, nga Lorena Fjolla. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Dritare TV. Këtë të premte në fakt do të largohemi disi nga aktualiteti, nga temat politike që janë trajtuar gjatë javës apo nga zhvillimet e bushme që ka pasur për gjatë ditëve që po lëm pas. Do të shkojmë te i largë në kohë në fakt në luftën e dytë botërore që zhvilluar në Shqipëri. Unë nuk di shumë t'ju them, por është gazetari Roland Qafoku, i apasionuar pas historisë, ai që kishte bërë një publikim në rrjetet e tij sociale, prej të cilave na ngacmoi për ta trajtuar në një intervistë televizive. Zoti Qafoku, ju përshëndes. Edhe unë ju përshëndes. Faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë edhe për temat që po trajtoni kohët e fundit. Në fakt ju e doni historinë, tregoni që jeni apasionuar pas saj apo jo? Lorena, nuk mendoj këtë që dua ose jam pasionant. Një gazetar duhet të ketë bazë formimin e tij për historinë. Por kjo shkon për të informimit, kjo e juaja. Babai historisë Herodoti thoshte që gazetaria, historia është investigim. Domethënë, unë kur merr me një ngjarje të vjetër, ndjek të gjitha ato rregullat e gazetarisë. Por vetëm shkoj në vendngjarje më vonesë, kështu e trajtoj. Ky është ajo që më Unë shkoj në vendngjarje në luftën e dytë botërore, shkoj me vonesë pra. Por aman, kur merrem me atë ngjarje, domethënë e trajtoj sikur të jem sot, që do thotë çfarë? Burimet ndryshme fotografike, ato dokumentare, intervistat të dëshmitarve në qofse ka, në qofse janë gjallë, po të pasardhës tyre, të familjarëve tyre, të afërmve tyre, përbëjnë atë mozaik pasaj që të trajtojnë. Mbase janë brezat ndryshëm, por gjithsesi unë mendoj se ju anoni pak edhe nga ana historisë. Për kundrazi keni bërë edhe shumë libra, kështu që patjetër që jeni më shumë të përfshirë se gazetarët e tjerë, le të themi. Po mirë, kjo është e vërtet, por ka dhe gazetarë të tjerë që janë marë, për shembull Rudina Xhunga është nga gazetarët që është marë shumë me pjesën e asaj që po themi historisë. Unë e di se kam punuar me Rudinën, ajo pasion ka letërsinë, por historia është pjesë e formimit saj dhe kjo është shumë e rëndësishme. Unë nuk do ta kuptoja një gazetar nëse kishte pjesë formimit të tij historinë. Madje unë them që një nga ato se si e dalloni gazetarët se sa një uri ka për histori. Shkrimi juaj i fundit shumë interesant. Për çfarë bëhet fjalë? Për luftën e dytë botërore të zhvilluar në Shqipëri. Po, Lorena, në fakt është një botim i rrallë i ushtrisë, i Ministrisë Mbrojtjes së Shtatëmadhorisë italiane i vitit 2001. E them e rrallë sepse edhe në Itali unë e kam kërkuar, nuk e kam gjetur, më ndihmoi një mikesha ime, një shoqe e klasë që jeton prej 30 vitesh në Itali, unë e kisha parë këtë libër, e kisha shfletuar, po se kisha timin. Edhe imagjino, madje i bëra disa fotokopje në kushte emergjence në atë kohë dhe nuk dolën mirë, humërzita, dhe kërkoja, kisha shumë vite që kërkoja këtë libër, po më në fund dije më erdhi dhe jam shumë i lumtur për faktin që e kam në dorë dhe e lexoj dhe ju e vini re fotografi të rralla që s'janë botuar, publikuar asë njëherë, të luftës botërore janë fotografët e ushtrisë italiane, dhe mësë shumë i këtu është pjesa e luftës italo-greke që është zhvilluar e gjitha në teritorin e Shqipërisë. Atë që unë do doja të theksoja për para se të shpjegoj fotot, është që, Rena, se për shumë ti e re dhe opinioni publik, për edhe breziri, pak e di që Greqia ende ka një ligj lufte me Shqipërinë. E ka vendosur më njëherë mbas luftës dytë botërore. Edhe pse ne jemi vend antar i NATO-s, edhe Greqia vetë vend antar i NATO-s, ajo ka ligjin e luftës. Sa herë që përmendet kjo nga politikanët, thonë mos se s'është problem, edhe e kalojnë. Por pa komentuar këtë që ndodh sot. Por pse vendosi ligjin e luftës Greqia? Sepse ne na sulmoi Italia nga territori i Shqipërisë. Por po zotrin, a ju sulmoi Italia juve, se ju sulmoi Italia, jo Shqipëria? Vendosin i ligjin e luftës me Italinë juve. Jo, ne kemi vendosur ligjin e luftës me Shqipërinë, toka nga sulmoi Italia, po me Italinë nuk kemi ligj lufte. Do një idiotësi, do një shahade, hajde shpjegoje,
politikisht, juridikisht, nuk e di, do të thënë, edhe vazhdojnë të jetë e ligji i luftës. Pra, edhe për ju të rinë, fiq lufte, Greqia e ka në Shqipërisë, pikërisht për këtë luftë që ka bërë Italia kur e sulmoi Greqinë. Në vitin, në tetor të vitit 1940, se jemi në tetor dhe tani dhe ka një përfitor. Do të thënë, ky është absurditeti. Tani, vim te pjesa e fotografive. Me të vërtet janë foto të jashtëzakonshme, janë afër gati 400 foto të bëra të gjitha me aparat fotografik, do të thënë, nuk janë marrë nga pamje filmike dhe të pasaj të rëtëbora. Për janë fotografi nga aparate fotografik nga fotograf të ushtrisë italian. Shumica janë në teritorin shqiptar, ka dhe pjesë luftimesh, unë mund t'i shpjegoj ato 4-5 që kam aty. Po, do doni. E Kopertinën në fillim. Shikoni Kopertinën nëse do ishte mund. Shësa qa foto e jashtëzakonshme mund them. Këtu është një mal shqiptar, është borë, gati të ngjan si sekuencat e filmit Dimri i fundit, ato gratë borë të gjermanët, fakta janë ushtar italian, dhe është në kufiri, afërsisht në kufirin Shqipëri-Greqi. Italia në tetor sulmoi Greqin për ta pështuar epirin e jugut, ose më saktë Italia do të pështuar të Greqin dhe të jepe Shqipërisë atë pjesë tokës që ajo mendonte që ne na takonte dhe në fakt ne na takonte. Pavarësisht se kjo ishte në interesin ton, Italia ishte një vend pushtuese, ne kishim pushtuar ne një herë parë dhe kishte një projekt të saj për të ndërtuar, për të krijuar atë qytet Shqipëri e Madhe. Dhe e nisi me Itali. Gjeti një kazus belit dhe një arsye të fortë, pak kohë më parë ishte prerë koka një qytetari të Amerisë në Konstantinopol, Daud Hoxha, dhe kishin bërë një band grek, dhe në disa grek, ishë kona t'i afësh, kisa ishte afë banesës të ti në Konispol, dhe kjo është nga njarët nëse vraset më të bujshme që kanë bërë grek dhe i propusisë shqiptare, a ishte një anti-shovinist grek, sigurisht ishte një fshatar, nuk ishte në nivel, nuk ishte politikan, nuk ishte dikushit, por kishe këtëra të qetën e ti dhe kundështonde të gjitha ato surpë që bënin grekët dhe i publisit shqiptare. Qëfar ndodhi? Ata e vrani, prejnë kokën dhe e shëtitën në Prianin. A imaginore da një kokën e prerë dhe këshu do, dhe mesajë ishte i grekëve këshu do përfundojë të zë shqiptare që nga kundështonë ne. Italian da një që sa përna këshim pështuar ne në 7 pril të përnën, e shqytësuan të gjarje për të sëllmuar Greqin. Dhe e sëllmuar Greqin. To pami da një vinë nga, dhe në janë pjesë të teritorit. Këtu është kalimi ushtrisë italiane në kërcyrë. I po, i majnoni si ka qenë infrastruktura jo nga komunikimit e rrugore. Dhe ka ngecur kamioni ushtarak italiane dhe forcat gjeniere por i parojnë urën aty për të kaluar më tanë. Kjo është paka shumë pami. Ndo është e një pami e tjetër. Nësa pami kishe shumë fotografi, ka shumë fotografi, Lorena, me moment që zhvilloheshin luftimi, ja, aty duket që ka shpërtyr një granat, një bombë, dhe nësa këta janë në qëtar italian që qëllojnë me imitalonz që arma më rëndësishme e këmës italiane të moment, ndaj shtrisë greke. Një mund të komentoj një foto tjetër, janë disa foto aty. Ky është këthimi i ushtrisë italian. Italianë pësuan disfat dhe greket fituan, ishtë gjeja me habitshme, se si i ushtria italiane që sot një nga ushtrit më të qishme dhe më të rëndësishme të kohës, u syre, u zbraps, dhe këtu është krimi i ushtris italiane me kamion në Berat. Kam përshtypje se duhet jemi në rrugën Berat për me, dhe është krimi, pra pjesa, ne kuptohet qartë që pjesa të uriri makinët, pjesa për parë në makinës është në këthim, pra nga lartë duke u në poshtë. E është pjesa rrugës Berat për metë, ataj që janë nga e zonë, e kanë prasysh dhe që dhja, Lorena, është shumë bukur se kjo rrugë edhe sot është kështu. E pa shtruar, e pa reguluar, si që kanë bërë italianë. E vërtet. E për italianë për luft, është rrugë lufte, rrugë lufte. Por në fakt ajo edhe sot është kështu. Nuk di nëse ka një foto tjetër edhe kjo? Për mua kjo është fotoja më e bukur. Pse?
sepse qyteti Gjirokastrës lartë, në pjesën e sipërme, dhe kjo është një pjesë, një divizion italian duke marshuar, pra duke kaluar Gjirokastrën për në kufirin me Greqinë. Është një pamje, unë po them, spektakolare, sepse aty ka shumë element, ushtria italiane, ato pjesën, ata që janë të ngarkuar me armatimin e tyre, po pjesa lartë e qytetit, pjesa Luginës poshtë, dhe është duke kaluar ushtria në rrugë, aty duket edhe një makinë që në fakt është me sensin e kundër të lëvizjes së ushtarëve italianë, ajo makinë mund tjetë makinë në Gjirokastër në punë vetë, mi po ushtria italiane ka punën e vetë dhe në ka luftën e vetë. Nuk e di nëse mund të ketë... Po, edhe kjo është i foto e jashtëzakonshme. Shumë pak veta Lorena e din që Benito Mussolini ka ndëntur në... ka ardhur në Shqipëri gjatë kohës luftës italo-greke dhe ka ndëntur fiks më zgaboj gati 20 ca ditë, ka ardhur në 2 mars të vitit 2021 për të ngritur moralin e ushtrisë italiane edhe sepse kishte marrë informacione që po thyej ushtria italiane. Këtu është shoqëruar nga 3 general, në 3 ushtarak të lartë, duhet të jetë në zonë e Beratit. Ai ka qenë në Tepelen, Berat, përmet në këtë, domethënë në këtë zonë, Benito Mussolini, diktator italian, i cili më një mbas luftës së dytë botërore, domethënë u ekzekutua bashkë me të dashurin e tij Petacci, dihet kjo është një histori e ditur. Po është një moment shumë i rëndësishëm dhe më rezulton Lorena që kryenisi italian në këtë vizitë është i pari, unë nuk di që është i pari personaliteti lartë, pra një kryeministër një shteti tjetër që tjetë në tokën shqiptare. Kjo është vizita e parë që bën një kryeministër i huaj në Shqipëri. Shumë interesante dhe në fakt është histori, por jo të gjitha detajet janë të mësuara apo të dëgjuara më herët. Në libër ka përshkrime apo ka vetëm foto? Ka rrëfime të historisë? Pa diskutim që ka përshkrime, është mendoj që është bërë një punë e jashtëzakonshme aty grupi studiosit që e kanë mbledhur. Pse e them këtë? Sepse fotot ata mund të kenë pafund, po selektimi i tyre është shumë i rëndësishëm. E kanë shpjeguar me pasazhe, me shkrime se çfarë ka ndodhur. Libri kishte 3 kapitull të mëdhenj. Pjesa më e rëndësishme është kjo e luftimeve në fushatë quajnë ata, shqiptaro-greke, pa ajo ishte lufta italo-greke, nuk e di pse i quajnë fushat, ndoshta nuk e di, sepse edhe dështimi ishte i madh, dhe aty ka dhe bilancin e viktimave të ushtrisë italiane, është të mërshme, po është i bilanc shumë i madh, Lorena, unë e kam të statusin, qofse ju mund të... Ja, kemi këtu. Po, mund të lexosh. Po, atëherë të vdekur janë 13.408 persona, të plagosur mbi 22.000, të ngrirë 10.000 persona dhe të shtukur mbi 4.000. Po, është një bilans shumë i lartë, madje mund të lexosh edhe të ushtrisë greke. Jo, këto ishin të ushtrisë greke, më falë. Të ushtrisë greke, ndërsa italiane janë mbi 150.000 ushtarak që janë të përfshirë, nga këta të vdekur mbetën mbi 13.000 persona, të plagosur mbi 50.000 dhe të zhdukur mbi 26.000 persona. Shumë të sumur mbi 50.000 dhe të ngrirë mbi 12.000 persona. Vërtet një bilans që përnën shifre shumë të larta. Lorena, ka një absurditet, zakonisht sulmet bënë pranverë. Kështë një rast shumë i rralë se si e ndërmori ushtria italiane në fund të tetorit, sulmin, ja, tani ne jemi në mes të tetorit, po sulmen duke bënë asë të vjeshtë dhe asë të dimër, dhe kur kjo në malet e Shqipërisë, dhe më dhënë është një absurditet, dhe i zurit bora nëntori, dhjetori, janari, ndërkoj që sulmet zakonisht bënë në pranverë në marës në primë shkrim bora dhe fillon sulmin ngrohet koha. Por si interpretohet këj fakt? Nuk e di që andodhi me sepse generalet dhe ata që e planizuan luftën ishin formate shumë të larta dhe strateg të mirë, po nuk e di se që fandovi, ose duhet tjetë një disa e kanë si version që ishte ndikim dhe urdhër i Benito Mussolinit për të shpejtuar këtë, nuk e di. Dhe kjo sodi dështimin, ka shumë personat të ngrirë, po a imaginon ju të kalohet malet e skraparit, e të pelenës, e kolonjës, e korqës. Në mes të dimrit.
në mes të dimrit dhe çfarë aty në fotografi ka edhe topa, mitraloza me kamion që dhe është një foto Lorena është jashtëzakonshme sepse vet Benito Mussolini duke shtyr një makinë e cila kishte ngelur në baltë dhe në dëbor. Domethënë ajo është foto, më e bukur kështu në aspektin e historisë. Në aspektin historisë si detaj. Po dhe kishte shumë të ngrirë. Ajo që duhet përmendur tjetër është edhe fakti që popullsia vendese, pra banorët e zonës i kanë ndihmuar edhe ushtarët italian, po kanë ndihmuar edhe ushtarët grek. Kjo është vërtet. Dhe mbas luftës zyrtëtorë janë ngjetur trupa ushtarësh italian dhe grek dhe sot është ajo historia famshme e ushtarëve grek që kanë rënë në tokën tonë, po që është edhe ajo, është një historia që nga të ruar sa grekët thonë ato që nuk thonë, që thonë që nuk janë, domethënë. Nuk ka interpretime, besoj, për ligjin e luftës në Shqipëri në libër, apo është e cekur? Jo, nuk ka interpretim fare. Kjo është një pyetje shumë e bukur, nuk e di e bëtë padashe po jo, sepse sa herë që ka një sherr të tillë dhe përmendet kjo, dhe ne me të drejtë themi çpun ka Greqia me ne, Italia nuk e përmend këtë fjalë. Këtë pyetje madhe duhet t'ja bësh në një ditë Dritan Hilës, si njoh shumë mirë historisë italiane dhe historisë moderne, që si ka mundësi që Italia nuk ka thënë asnjë fjalë, unë të paktën nuk di, që ore o Greqia, po çpun keni me Shqipërinë? Ju sulmuam ne, duhet thonë italianët. Po fare nuk e kam përmendur asnjëherë këtë punën e ligjit të luftës. Çfarë mund bëhet sot? Duhe kaluar nga jo periudhë në këtë periudhë për ligjin e luftës? Jo, janë bërë shumë në fakt, por qeverit sa herë që e marrin pushtetin e zbusin, kur janë opozitë edhe Partia Socialiste sot, kur ka qenë opozitë ka qenë shumë refraktare, tani që është në pushtet e zbusit, edhe Partia Demokratike, e kanë bërë rregull të, po unë do të thosha këtë që çfarë duhet bërë sot. E para njëherë ky libër i jashtëzakonshëm duhet të përkthehet dhe të botohet edhe në Shqipëri, sepse ka vlera historike për mendimin tim të shkallës sipërore. Ato foto, ato imazhe dhe shpjegimet për mua do t'i shërbeni shumë historisë Shqipërisë, historianëve tanë, të cilët e përmendin luftën italo-greke si një gjë të vogël që ka ndodhur në luftën e dytë botërore në Shqipëri, por në fakt është një moment, një periudhë shumë e rëndësishme edhe për fatet e popullit shqiptar, sepse është bërë në tokën tonë. Për hir të vërtetës kanë ata detyruan që edhe një pjesë e shqiptarëve të inkuadroheshin te ushtria italiane, por e vërteta dhe këtu është, të cilët greket e përdorin këtë, që ushtarët shqiptar, ushtarakët shqiptar, popullsia shqiptare e dezertoi dhe nuk mori pjesë në luftime. Mund të kishte tek tuk në një shqiptar që ka përzeu dhe shkoi matan, sepse ata kishin drejtën e Zotit se shumë nga ata ishin përzën dhe ishin në kufirin e shtetit shqiptar. Por kjo nuk e përgjithshmja, Lorena, është që shqiptarët që ishin në pjesë të ushtrisë italiane kanë dezertuar. Këtu vlen për të përmendur që Jakomoni, mëkëmbësi italian atë kohë në Shqipëri, dërgoi me urgjencë Xhafer Ypin, i cili dikur kishte qenë dhe kryeministër dhe ministër i jashtëm, e dërgoi në starje të kolonjës për të mobilizuar dhe për të ngritur moralin e ushtarëve shqiptar për të thënë që ora mos dezertoni. Fati i keq që Xhafer Ypit ishte që në vendin ku ai po qëndronte në një shtëpi, në shtëpinë e parëve të tij, bie një predh e artilerisë greke dhe pikërisht i bie atij në dhomë atij dhe vdiq. Pra, një nga kryeministri 10 i shtetit shqiptar nga 33 që ka Shqipëria, ka vdekur në këtë mënyrë, në këtë formë. Pra, i ka rënë një predh e ushtrisë greke në vendin ku ai rrinte në starje të kolonjës. Dhe kjo ishte një fatkeqësi. Po gjithë kjo, do të thënë, ky libër duhet të përkthehet dhe të botohet. Dhe unë them që aty ka plot prova, sepse janë disa foto që ushtria italiane hynë në teritorin grek dhe ironia është edhe aty kanë gjetur shqiptar. Do të thonë në teritorin grek kanë gjetur shqiptar. Mund të ndryshoj disi mbase historinë? Mbase është shumë e madhe, ndryshoj, po mund të ndikoj. Jo, ajo që vlen, Lorena, është që sillen prova të pakundështueshme dhe imazhe që çfarë ka bërë ushtria italiane në teritorin
grek, jo, nuk e kanë bërë shqiptarë, nuk e kanë bërë ushtria shqiptare, nuk e kanë bërë popullsia shqiptare, po atë e ka bërë popullsia italiane. Ne edhe nëse ne do ndërmerrnim një gjë të tillë, e shumta shqiptari deri në Prevez e kishte atë të parëve, nuk ekziston kjo, ndërsa ushtria italiane arriti dhe në Athinë. Pastaj kundërofensiva e ushtrisë greke, pastaj ishte ajo që ndërmoi ushtrinë italiane dhe u bë ai kthimi me turp i ushtrisë italiane në Shqipëri dhe pastaj edhe në Itali. Shumë interesante, shumë faleminderit edhe që e ndave në Facebook, por edhe që e ndave gjithashtu me ne. Ishte shumë kënaqësi, unë do kisha shumë dëshirë që her pas here të ishim bashkë, edhe sidomos për temat historike, se politike nuk janë kaq interesante. Sigurisht. Faleminderit. Faleminderit juve. Fundjavë të mbar. Faleminderit gjithve që na ndoqët, unë ju rikujtoj të na bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube. Nga unë Lorena Fjolla, bashkë më pafshim. Aktualitet, politik, ekonomi, analiza, java në dritare, nga Lorena Fjolla.